Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim për një projekt të ri tani më, na e çon pak mendjen te inceratorët, por le të shpresojmë që nuk do të jetë ashtu. Mirëmëngjes për dy pedagogë miq të dashur. Le të arrisim stekën e përgjigjeve në këtë emision, Blerina dhe Alba. I thash sakt, besoj emrat, po Blerina është më larg, Alba është më afër meje dhe do të flasim për një projekt që po implementohet në dy bashki. Ska është pak në ndërin këto momente, po flasim për Korçën dhe Konispolin. Ju pëlqejnë qytetet që fillojnë me ko? Jo, faktikisht ka indikatorë të tjerë se ne pedagogët nuk mund të mbetemi vetëm tek alfabeti për të zgjedhur bashki. Ju që vini nga ekonomikus, po. Se... për të zgjedhur bashkitë. Atë për shembull aty e kanë fiksimin. E drejtë, ashtu e sepse janë zgjedhur këto dy bashkitë kryesore, e para ka të bëjë me faktin sepse bashkia Korçës është një bashki e cila ka gjatë periudhës në cilën ne kemi implementuar projektin ka nivel më të lartë të qarkullimit të lëndës plastike për arsye sepse ka turizëm më të lartë. Për shembull, periudha kohore në cilën ne kemi zbatuar projektin ka qenë maj gushti i këtij viti, që do të thotë në bashkia Korçë ka edhe shumë turistë të cilët zgjedhin të frekuentojnë këtë qytet, por edhe frekuentimi i turizmit rrit edhe sasinë. Po thoshte që në atë periudhë të ngrohtë është Durrësi më problematik, për shembull, që Durrësi vetvete është qyteti ndoshta më i ndotur në Shqipëri. Është shumë e drejtë, edhe Tirana po ashtu. Jo, edhe Tirana po ashtu, por kjo lidhet me qëndrueshmërinë e projektit, që do thotë ky ishte një projekt pilot dhe u nis nga këto dy bashkitë kryesore, dhe më pas synimi është të shtrihet gjeografikisht dhe në qytete të tjera të cilët kanë nivel të lartë të qarkullimit, po pse jo edhe në të gjithë bashkitë në Shqipëri. E qartë. Kjo ha debat dhe është për një moment të dytë. Po ndërkohë, dikush mund të argumentoj që Konispoli, për shembull, përveç një mësuesi shumë simpatik historie aty në qendër, që ka dhe hotelin e vetëm me dy dhoma të Konispolit, njëri tjetër nuk gjen kollaj. Është dhe një market, po. Po prandaj ne zgjodhëm këto qytete për të eksperimentuar, duke qenë se janë qytetet frekuentuara nga turistët si Shtatë dhe Blerina. Por ndërkohë edhe për të le të themi nxitur më tej një fushatë sensibilizuese ndërgjegjësuese edhe në bashkitë e tjera. Tani vim konkretisht. Dhe kemi zgjedhur pak biznese nga Konispoli, më shumë janë zgjedhur nga Korça. Konkretisht ju pretendoni për një proces ndërgjegjësimi të riciklimit të plastikës para se të bëhet mbetje. Çfarë do të thotë? Jo vetëm ndërgjegjësim, domethënë projekti lidh tre aktorë kryesorë, të cilat janë bashkitë, që janë në institucionet le të themi shtetërore përgjegjëse për procesin e grumbullimit të lëndës plastike. Dhe nga ana tjetër një nga institucionet kryesore, nëse mund t'i quajmë të tillë, janë bizneset të cilit prodhojnë në mënyrë indirekte sasi të shumë të lartë plastikës qarkullohet për shkak se ka konsum të lartë të individëve që frekuentojnë bizneset. Ndaj dhe ne kemi tentuar që të pilotojmë 6 biznese në qytet. Eksakt. 6 biznese në qytetin e Korçës dhe 3 biznese në qytetin e Konispolit. Qëllimi është ky. Ne kemi vendosur kosa të cilat diferencojnë lëndët plastike nga lëndët e tjera organike në mënyrë të tillë që automatikisht të bëhet postimi ose transportimi i plastikëve në këto kosha drejt pikave të grumbullimit që janë të vendosura në bashkitë përkatëse. Do të thotë ne jemi le të themi facilitator për bashkitë në mënyrë të tillë që procesi i grumbullimit jetë më i lehtë për ato. Ndërkohë në të gjithë botën riciklimi i plastikës dhe diferencimi i mbetjeve bëhet me urdhër nga bashkia pasi ka infrastrukturën e nevojshme për ta bërë këtë përpunim dhe ndarë dhe riciklim. A është ndoshta pak më romantike se që duhet kjo që po bëni sot? Kjo është letësuese. Pra, se cili nga ne, çdo institucion ka përgjegjësitë e veta, po ndërkohë ka edhe aktorë të tjerë të cilët dëshirojnë ta bëjnë më të lehtë punën në institucionin e përgjegjësisë. Ndaj edhe ne në këtë rol jemi facilitator, mbështetës. Kuptoj. Ideja e këtij modeli funksionale të qëndrueshëm është të bëjë palët bashkë në proces, duke filluar që nga pjesa e bareve, restoranteve, të cilat do të mbledhin plastikën, duke vijuar me tej me transportuesit, të cilat i përkasin komunitetit vulnerabël, komunitetit rom. Të paktën këtë ka synuar projekti jon, pra të jetë ndihmë edhe për komunitetin rom. Janë zgjedhur 4 persona. Si dhunon çikata? Se prekin plastikën. Kjo është ideja. Ideja është që të japim një mundësi edhe këtyre personave që kanë nevojë për të kryer le të themi një proces i cili i plotson gjithë kushtet e higjienës. Sepse janë thjesht transportues pikërisht. Pra. E marrin direkt lëndën e parë nga baret restorantet dhe më pas pasi transportuesit e çojnë tek pikat e grumbullimit diferencuar, ideja është që në të ardhmen të jenë ricikluesit ata të cilën e marrin lëndën e parë.
Po, ndërkohë që për herë të parë një projekt tillë kam dëgjuar para më shumë se 20 vitesh, duket sikur Shqipëria ende është larg nga procesi i riciklimit të plastikës. Në çfarë pike jemi, ndërkohë që vazhdojmë shohim lumen që janë kur bie niveli, duken si shpirtra fantazmash me ato qeset e varur në përshkurrë. T'ju them disa statistika. Okay. Në Shqipëri 74% arrin të mblidhet si mbetje të ngurta. 18% e tyre janë të riciklueshme dhe vetëm 13% është plastik që riciklohet. Pjesa tjetër shkon e gjitha në 0% e riciklueshme. Praktikisht 87% e plastikës që konsumohet kthehet në mbetje që nuk mund të përdoret më, pikërisht. Dhe kjo është dhe gjithë kjo plastik ndot ujrat dhe tokën. Më falni, ky projekti është një iniciativë juaja, ka një aktor tjetër më të madh? Kjo është iniciativë Young Shapers of Albania Hub dhe DMO, Organizata për Menaxhimin e Destinacionit në Korçë. Këto kanë qenë dy organizata të cilat kanë iniciuar këtë projekt dhe është financuar nga Lëviz Albania, nga qeveria zviceriane. E qartë, po i bëgim reklam sorsi të padashje. Faleminderit që e thatë në fund. Ndërkohë, një kuriozitet, a jeni të shqetësuara që mafia e plerave është e përfshirë veçanërisht tek kjo fushë që ju doni të majtë këmbëve të rregulloni pak situatën? Lena? Ne, në qoftë se ne do merrnim në konsiderat të lloj indikatorë underground, do ishim të tërhequr që në fillim për të mos e ndërmarrë si iniciativë. Çdo aktor bën rolin e vet, pasi në shoqërinë ne kemi zgjedhur të bëjmë të tonin, siç është kjo të suportojmë në procesin e riciklimit, që është një betejë që mendojnë që duam ta shtrim dhe në bashkitë të tjera dhe nuk e dim nëse do jemi duke luftuar me mullin të erës apo realisht do arrim të bëjmë konkluzionet tona. Por për të dhënë përgjigje pyetjes retorike që bura, ne kemi arritur që të mbledhim të paktën 200 kg lënd plastike në vetëm 4 muaj në bashkinë Korçë, që ka qarkullim më të madh, që do të thotë që është brenda prit shpërive, që ne kemi pasur që në muajt e bardhë të nisjes së projektit dhe kemi besim që ndoshta mund ta shtrim dhe në bashkitë të tjera për të rritur sasinë e plastikës të mbledhur në mënyrë të tillë që ajo mos të përfundojë pastaj në lumenjt apo në çdo ambient tjetër në cilin ne jetojmë. E qartë, çfarë predispozite kanë shqiptarët për ta bërë, për ta ruajtur ambientin e tyre, ndërkohë që deri në këto momente të japin përshtypjen sikur nuk i bëhet shumë vonë? Edhe pse janë të njëjtë shqiptarë që sa kalojnë kufirin e fusin cigaren e ndezur në xhep. Unë mendoj që me anë të disa fushatave të ndërgjegjësimit, nëse të gjitha palët bëhen bashkë në proces, por sidomos pjesa e edukimit tek të rinjt është shumë e rëndësishme dhe mendoj që duhet të fillojmë. Jo vetëm te studentët, ta shtrim më tej, te sistemi para universitar. Si ka emrin ai studentët? Unë kam studentët si hyje i kam, kështu që nuk kam ndonjë zhurmë. Ju studentët kanë vitat në gjithë simpatikë? Sa të duash. Kemi dhe shumë të zgjuar student, by the way. Përveç se shumë simpatike, kemi dhe shumë të zgjuar studentët. Kështu që duhet marrë në konsiderat. Absolutisht, po flasim për fakultetin ekonomik, mi që dashur, që biseda të jenë pashmangshmërisht të mërzitshme me ato studentët. Bisha ka, bisha nuk ka lidhje fare me diskutimin, nuk ka lidhje. I rikthehemi në fakt për ta mbyllur riciklimin të plastikës për te momentit të edukimit të qytetarëve shqiptar. Kur do mund të flasim në projeksionin tuaj, besoj do të keni bërë një të tillë, sa kohë larg është Shqipëria nga një Shqipëri e pastër? Nëse gjithçka shkon mirë, këtu s'ndodh asnjëherë, po nëse. Shqipëria do duhet patjetër të ndjeki hapat e standardeve europiane. Kështu që neve kemi një action plan në nivel europian për ekonominë qarkulluese, kështu që mendoj që me integrimin e Shqipërisë në BE, patjetër që të gjitha palët do duhet të ndërgjegjësuar dhe të ndërmarrin aksione konkrete për të qasur ekonominë qarkulluese në vendin tonë, ku pjesë e saj është edhe pjesa e riciklimit. Kështu që jam e sigurt që do vi kjo ditë shumë shpejt. Por do duhet të punon gjithë palët në proces. Zyshe, unë nuk jam veprojnë. Nuk jam peshë romantik shumë shpejt maj, shumë shpejt qeshor, shumë shpejt 2025. Si jam Nostradamus i përfat keqë të parashikoj. Ekonomia pra, ekonomiku të Alba Skënda, pedagog ekonomiku të Brejna Hoxha gjithashtu. Flavio, nëse do flisnim për kur do ndodhi kjo sinxhari, është sikur të thuash që kur do integrohemi ne në Bashkimin Evropian, që kemi që nga 1990 që diskutojmë si. Sikur të ishte kaq e lehtë që ne të identifikonim datën apo muajin ku do ndodhte kjo sinxhari, do ishte shumë e lehtë që ta parashikonim. Por, thënë kjo, në ato detyrat si qytetarë, le të themi, përgjegjësia për ndërgjegjësimin nuk i përket vetëm auditoreve, organizatave, shoqërisë civile, po i përket edhe medjave. Kështu që thënë kjo, ju keni një rol shumë të rëndësishëm në ndërgjegjësimin e qytetarëve, siç ishte rasti i diskutimit të një teme të tillë. Mund ta bëjmë për shembull Zysh Blerina, po nëse do na jepni ne fonde për një ndërgjegjësim të tillë. Do përpiqemi të lobojmë fort, te Komisioni Evropian ka shumë fonde
që alokohen për çështjet e qarkulluese, kështu që me patjetër da kemi në konsiderat kur të shkruajmë ato projektet tona te Fakulteti i Ekonomisë Universitetit Tiranës, do fusim një palë në proces median, kështu që do jeni stakeholders kryesor. S'ka problem, nuk ka nevojë të jetë të gjithë syri, mjafton Flavia në mëngjes. Dhe akor, me gjithë dhe leta bëllu me një ndërgjësim për të gjithë qytetarët para se të vijë Europa dhe të në tregoj ku dreshin do i hedhim plerat tona, mu da bëjmë vetë një diferencim vogël? Pa tjetër. Do një mojë? Çdo gjë nis nga vetja jonë. Që do të thotë që nga momenti që ne zgjedhim të konsumojmë një lëngë e cila është plastifikuar, pra ose e vendosur në produkt plastik apo në karton apo në një format tjetër paketimi, pastaj edhe ajo gjë që ti diskutove pak më parë, të diferencuarit të zhylsa dhe nga të tjerët, duke hedhur në kosh ose duke hedhur në tokë, kjo na bën qytetar të pastër të bashkimit evropian shumë shpejt. Ashtu duhet, ndërkohë do hedh diplomën time të plastifikuar vetëm ajo plastikë që kam. Është një diplom që si unë në punë as dreqit. Miq të dashur, do ndjekim një material simpatik para se të falenderojmë dy pedagogët, Brina Hoxhën dhe Alba Skënda, e cilët na folën për riciklimin e plastikës para se të kthehet në një mbetje të papërdorshme dhe thjesht ndotje. Ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit. Faleminderit. Super simpatik, rikthehemi pastaj me Gent Pietrin.